këtë bisedë, të cilën po e realizojmë tani, kam vendosur me titullu, ndoshta edhe kam gabuar, më thujte, Flaka Krerani realizon bashkëpunimin më të rëndësishëm karrierë. Mundet me më quajtë kështu? Po, normal. Okej. E tash klasin pak për detajet rreth këngës, meqenëse nuk ka shumë asnjë 24 orësh i plotë, më duket, nuk është bërë prej publikimit të këngës, që pas pak do ta shohim. Qysh ndodhi? Tregona. E kom cek diso herë që... Young Noble? Po, Young Noble. E kom cek diso herë që unë me Outlaw edhe Tupac jam rrit, jo vetëm mund po krej gjenerata e me dhe gjenerata që janë matë rritë në seon. Si do mësë një përshindje ma dhe kolegëve të me, edhe e dim rëndësina ati grupi, e dim rëndësine Tupac, edhe gjithë mu kom pas dëshirë me pas një kong, s'po fulli me Tupacin, se është kështu, vetëm në andrë me po. Po të pak tën me njonin prej antarëve të Outlaw. Para, faktikisht, para se me ja kërku Young Noble një kanë bashkë, kom kontaktu Hussein Fatal, që ka ndëru jetë për shumë vite, edhe kom kontaktu për mes Instagramit, diçka që nuk ma ka marrë mendja që kom e ledzu mesajin, mirë po që ndodhe mrena 24 orëve ka këthy për gjithën dhe ka thënë let's do it girl. Okej. Edhe në bas një kohë mora lojmen që ka ndëru jetë. Edhe thash bash unë kur po du me bu duet, dëroj jetë pse, qa që shumë jemi mërzit sepse. Edhe aj ka qenë super artist, edhe për që ato edhe më ka pëlqy me pas, pa tjetër një kohën me to. Edhe ma dhejë dhe thash, okej, diskutua me Gjimin edhe ekipën komplet, dhe thash, okej, pëse jo Young Noble, po është pak ma i vështirë me o kapë në kontakt. Kur, pa e thash po provoj, për kontakte dhe Young Noble për mes Instagramit, nuk i dihet. Shtem që kë Instagramit, shtem, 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 se kom pas atë retikin e kaltër. Ajo, edhe, e kontaktuva, e vash kush e di a i le dzanë, du të me kontakt e ka me siguri labelin e vetë ti për gjunë, me menagjira, me njerës që e drejtojnë që ka me bo, mu në këm njej, edhe pse vendi im është u shpërthyjnë botë me shumë sukseset të mdoja, për gjithë se se, ndoshta nuk mjaftën që ajo që me ubinda e që du të me bo një bashkëpunim me mu. E kontaktuva, shumë shpet më ka këthi mesajën, edhe më ka dhonë, veç që kam dëshirë me ditë prej te ku shje dhe diskografin tone, me ma jopë pak a shumë një farë ideje që farë muzike bënë, edhe unë e ja ku më dërgu këtë linkat, performancat e mija, në festivale, Dancing with the Stars, Your Face, edhe kështu i pëlqej shumë karakterit dhe stili e më dhe dha, we have to do it. Nice. Edhe okej, është faleminderit shumë, dhe është ma... Aden është një farë loj andre që... U kore paralizushme dhe më realizu, për mu është me të vërtet, që ka shumë e modhe. Edhe më ndihë më ka thonë, dërgo ma kongën, qysh po më ndonë me qenë ideja kongës. Unë e pra kishtë e kom incizu demon në studio, tekstin edhe melodin, me Gjimin e kemi bu një farloj forme qësh është mas mirë të e për kongën edhe e ka të gju, edhe preja soj është bazu me bu edhe tekstin, kjo historikua që 2 vjetë. Që 2 vjetë. Do me thonë... Se u teshtë ka qëmë ku, apo dëni që kur del konga me qenë... Pikresht, kom pas dëshirë që me qenë shumë e pregaditun edhe mos me qenë një videoklip vetëm hajt me kalu, sepse është rëndësishme me pas vendin e vetë ku duhet. Së është një bashkëpunim për mu shumë e rëndësishme. Visari, sot kur erë në punë, do me thonë fjallën e parë, asë nuk e tha mirë dita, asa jeni lodha, jeni gati e kepi dashur, tha heja e patë mërë klipin e vlakë në kërlanët. Unë edhe, sa për kuriositet, unë e kumë po para krejtëve. E kam po para krejtëve, visari. I kishë lënë për shtypje diçka, vlakë. Edhe unë e isha pakës në stres, normal se krejtë artistan. Edhe thash, Visar, thash, po shkoj për bëjt e diso skuajtë, që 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 rënje. Që rësit klip. Kur ju marrë nuk e gjenë avisonin. E mërë në telefonin krejtë, kështë shonë ja që vetët. Thash, jo thash, mund thash, dhe nuk bënd thash me posë. Klipin unë e posh një pjesë të shkurtë.
por që e kemi me po atash komplet, është klip në cilin the ke dosht me ju përkushtu ma tepër edhe mos me dollë i zakonshëm, me dalu prej të tjerave. Qka me ndonë që e dalon këtë klip? E dalon fakti që ndosht ta ka një tematik që vetë për shambull janë nobull mungon në videoklip, nuk kemi pas mundësi me pru deri këtu, kemi dosht me bu një koncert, me cilë komplet outlaw kush kam bet për jantarve, duke përshirë edhe Young Noble, po që kanë dështu sponsorat edhe jemi met që as videoklipin, as koncertin me realizu, edhe që shka qenë ideja ma mira, plumbrojt si regjisori i InFilms që kanë inqizu videoklipin e ka me ndu qëtë detaj që me përshi Young Noble në videoklip. Nuk është pëse ndështë ashtë diçka shumë special, ideja e videoklipi së është special konga e në realizimi me Young Noble. Unë jam pak e paracitur ma ndryshe, kur ora as vetit kuj nuk i kom thonë kur. Po? Sa t'jenjesh? Shumë e mirë me majtë kur ora në dhe thonë kuj nice, më pëllqe. Edhe nuk jam paracit as një herë që ashtu të dhe thash okej, diçka pak ma ndryshe. Po që mu më pëlqenë, është njojna prej klipeve të mija, se për gjithdo klip po mdo këtë që po vëmë qështë. Po përshë që ka rritë të një veri. Kjo është aloma mirë kur të pëlqenë gjithë mund shumë e ma shumë puna jote. Edhe qka kohë speciale të ishta me përshi këtu, faktin që është gjiru në Gjakov prapë, në liqenin e Radunicit, të hotel Dukagjini, edhe është një vend që unë jam rritë familjarështë. Edhe në atë liqi, ku unë e vendosi fotografin e Young Noble, aty më me thonë krejtë Gjakovar, të jemi rritë, kemi ndëgju të pokin, kemi bua party, ditër, natën, edhe tashi kjo është me të vërtit një kujtim kështu, të mja bu vetës dhurojt, edhe me majtë edhe mu realizu, du me thonë. Edhe me atë pjesë, për them që e kam po gjysë, më ndashe shruem komplet, po është që kishe disa outfite në krep, njonën, krej do kësh mirë, po njonën u të kre, vala, flok, shumë seksi. Shumë flok. Shumë flok, shumë flok. A ti s'ka pas shumë outfit. Më pak outfit kishte në njonën. S'kena pos material. S'kish me qashtu materiali. Ishte kërkesa jote apo i dizenjatorës? E imja, imja. Kretë qka kom dosht, kitë qka është në videoklip, ka qenë duhet në ideja imja që shmu dokë, që shmu paracit. Se Young Noble e ka shkru një tekst shumë intim. E ka një kuptim shumë intim qka ka thonë në tekst. Edhe është një love story. është diçka shumë sensitive që na zakonisht femrat kemi dëshirë me thonë moshli qëqa ke hupë. Edhe në momentin kur dështojmë në soaza tila, na ngritët vetë besimi edhe kemi dëshirë me udok edhe ma bukër. Edhe du me thonë e kumë full fjallën e diso femrave që mendojnë që ashtu është, që sepse kur janë në lidhje ka njëherë nuk e dinë asë rëndësine vetës, sa shumë janë përshin në lidhe. Faktikisht në lidhe du të me ndiku të dy personat. Kështu që nuk mendoj që kur jenë lidhe du shme lëshu vetën, për kund razi du shme do ashtë edhe ma shumë edhe me konë me vlerësu vetën. Kështu që aja ka qenë ajo potenciali kërësur pëse unë kom nëndosë më duke që ashtu. Me ty pa ty, unë jam... Unë jam floka. Unë jam queen.